$35,000 do të shpenzohen për riparimin e makinës së blinduar me të cilën lëviz Edi Rama, për arsye sigurie. Tenderi me objekt riparimi automjetit blind është zhvilluar nga drejtoria e shërbimeve qeveritare, një strukturë kjo që kujdeset për rehatin dhe luksin e pushtetarëve. Pjesa më e madhe e parave do të investohen te gomat e makinës së blinduar, të cilat do të jenë të cilësisë më të lartë, duke ofruar siguri maksimale për Ramën dhe zyrtarët e tjerë që do të lëvizin me këtë automjet. Në garë për riparimin e makinës së blinduar qeveritare, kanë marrë pjesë Bushi Service, Alstezo dhe Kadiu, të cilat kanë paraqitur oferta më të ulta, por fituese është shpallur Power Industries me ofertën më të lartë. Pas Power Industries, në fakt fshihen dy klientë të pushtetit, të cilët kanë bërë kërdinë në buxhetin e shtetit me tendera të dyshim. Ata janë Maxim Shena dhe Olta Xhaferi. Dyshja ka marrë vitet e fundit rreth 150 tendera, shumica në mënyrë të dyshim, kur gjithnjë diferenca mes fondit limit dhe ofertës fituese është qesharake. Maxim Shena dhe Olta Xhaferi janë pjesë e klientelës së Erion Veliajt, por lidhjet e tyre shtrihen edhe në disa bashki të tjera. Një vit më parë, Basha akuzonte Ramën përmes gazbardhit se lëviste me makinë të blinduar. Rama u përgjigj duke thënë se makina nuk ishte e blinduar dhe se ja kishte sjell vëllai nga SBA që në vitin 2009. Megjithatë, Rama nuk e ka deklaruar në ILDKPI këtë makinë që pretendon se ja ka sjell vëllai nga SBA. Nga ana tjetër, ashtu si Rama edhe Basha lëviz me makina që i kanë bërë dhurat oligarkët, duke mos i deklaruar asnjëherë në ILDKPI. Nuk dihet se me çfarë automjetesh lëvizin Sali Berisha i Meta dhe Monika Kryemadhi, pasi nuk kanë deklaruar kur makina. Kokat e politikës së Tiranës operojnë një lloj si kokat e mafjes sa i takon makinave me të cilët lëvizin, duke i mbajtur sekret dhe duke shkelur ligjin për deklarimin e pasurisë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.